Ne kemi me informacionet në dita jonë. Në një fjalim të rallë televiziv nga zyra ovale të mërkurën brëma, presidenti Joe Biden bëri komentet e ti të para publike që pas deklarimit të tërheqjes së ti nga gara presidenciale. Ai tha se ardhmja e demokracisë amerikane qëndron në duart e popullit amerikan dhe se Biden e quan vendimin e ti për të larguar nga gara një çështje të mbrojtjes së demokracisë. Pasi Biden mbajti fjalimin në zyrën e tij ovale, Trump ndërkohë tha në media sociale se mezi kuptoi dhe se Biden ishte shumë keq. Kryeministri Albin Kurti u bën apel qytetarëve të Kosovës që Faton Ajrizin mos ta shpallin hero. Qeveria vendosi që pronat e sekuestruara të kriminalit Milan Radojçiç të shfrytëzohen nga policia e Kosovës. NATO ka ngritur alarmin e kuq. Burime ushtarake për Reuters theksojnë se një sulm rus kundër aleancës veri atlantike mund të jetë i afërt. Shënjestër mund të jenë dhe baza ushtarake amerikane në Gjermaninë Jugperëndimore. Shërbimi sekret amerikan ka marrë vendimin që Donald Trump të mos mbajë më tubime elektorale në ambientet hapura. Vendimi vjen pas të shtënave të cilat tentuan ta eliminonin fizikisht ish presidentin e Amerikës. Ne qëndrojmë pak tani tek vizita e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.